Të e përqenjë dhe me shkujt, pra, vajza, me gjithmonë që e përqenjë shumë, mos kujtoni se vetëm ne e përqenjë me të paralojën. Edhe ata vdesin për këto gjëra, pra, u duken këto gjëra që shumë eksituse. Të japësh për shumë një masaj, një mashkulli pa duar, provojnë një njerë, do më thëmë shumë thjesht, po ti me një mashkull e bën apo ndron partnerin. Jo, unë nuk ndroj partner, nuk kam ndruar partner, unë vërtet mund të bëj parti të tila, jam shumë e informuar dhe jashtëzakonisht e organizuar për parti të tila, por përsa i përket panelit që unë preferoj, preferoj tjetër panel. Do me thënë, unë jam shumë, i kam shumë qef lodrat, e kam thënë më sigurisht e prandaj bëjt e këti që bëjt. Po edhe më pëlqen këto eksperimentimet, për shumë dhe apo ta edhe, kjo është për meshkuj kjo zari vogën, po unë po e hethë njerë, më raj që është për femrat. Pozicionin që më raj është kjo. Kjo pozicionin bëhet shumë lezet që me jasë të këposhtë. Palet kesh në një lodër për shumë në dorë, në një vibrator të vogël, se sa e lezet që me bën, sepse i ke duar e lira, ose e ke gëric partnerin për shumë e pickon, ke përdorë gjitha sensat, pra kjo është ideja. Ulëret kur e bën para apo mbrapa. Shiko, ajo ideja e të bërit të pastirmave është jashtëzakonisht eksituese. Ato do më thënë lëre vetëm, pra, se ka shumë femra që e quajnë atë gjë turp ose nuk janë mësuar ose u duket jashtë normales për shembull dhe arrin e mbysin atë ndjenjë. Por ajo ndjenjë është e fortë dhe është me gjithmonë e vërteta. Lëre, hape gojën dhe ulëri, ajo të del nga stomaku, për Zotin të del nga stomaku, ajo lloj ngulçimi, domethënë. Po sigurisht që dhe e para punës më pëlqen jashtë zakonisht ta bëj dhe ta shikoj, domethënë, të bëj pastirma dhe ta shikoj partnerin, shikoj reagimet sepse aty më kënaq më shumë, eksiton ajo gjë që un po ta jap këtë lloj ndjenje, domethënë. Dhe kjo eksiton edhe partnerin. Kështu që vajza, ke parasysh atë, ose më tepër, për shembull, ato lloj pastirmash përdorin, është shumë armë fort, pra thash partnerit ajo i jep atë, i stimulon egon që po, ke parasysh, po ja shkaktoi unë këtë ndjenjë, domethënë që ndjehet kaq mirë edhe ndërkohë mund të hidhë në një gjë kur të pëlqen për shumë, mund të hedhësh dhe një koment që aty vazhdo, mos ndalo për shumë, ose bëj edhe një herë. Imagjino tash se çfarë bëhet. Pra këto lloj gjërash i sjellin edhe meshkujt në qef, dhe është një fitore situatë. Po ti të pëlqen para apo mbrapa? Olsi, mua më ti dukesh në sy që e bën vetëm me lodra. Për Zotin, jo, e ke gabim, për shembull, nuk është fare që e bëj vetëm me lodra. Ready? Lodra më pëlqejnë dhe ke parasysh dhe kur janë këto modele të reja, sepse thashë janë trende, gjithmonë kanë qenë trende, më pëlqen dhe vdes ti eksperimentoj se dua ti shofe dhe si ide, domethënë, edhe plus njeriu po nuk eksperimentoj, nuk mund të di ndjenjat që i shkaktohen. Kështu që nuk është domethënë se po sigurisht gjërat që janë normale. Mua më pëlqen seksi, më pëlqen shumë spontan. Domethënë e kam shumë qejf të pra tash, është ideja e saj spontanes. Megjithatë tash më pëlqen shumë një alternim për shembull, një alternim gjatë seksit. Nuk është vetëm penetrimi, pra nuk është vetëm lodra, nuk është janë të gjitha, është për shembull kalimi i gjuhës, ke kjo pjesa këtu për shembull, për mua është pafund, domethënë një lëpirje. Imagjino, kjo klavikula është shumë sensitive. Domethënë nuk e di se sa shumë e aplikoni për shembull, po bëni, shkojini me gjuhë kësaj pjese, fryni dhe me aftë të nxehtë ose me të ftohtë. Si frym, siç kemi pas frym supën, a ku diun qumshin, nuk më mend tash. Imagjino domethënë se çfarë lloj ndjenjesh ose këto lëpirjet nëpër këto pikat kështu të pulseve të brendshme për shembull, këto lëpirjet këtu fantastike. Endri, nuk e i vetmi me shkujt që kur ja u dhjetë deri sa marrin frymën e fundit, vetëm aty e kanë mendjen. E kanë mendjen aty se sa shumë dhe sa të pangopur janë, e kanë mendjen sa të madh, pra vajza kjo është dhe një nga pikat e tjera, është sa të madhe kanë, pse se kanë shumë të fort, pse a është normale që të zgjasin kaq shumë, domethënë me shkujt është më se e pranueshme që e kanë këtë. Pozicioni imi preferuar, pa kondom përdor, po kondom përdor. Kondom po përdor gjatë seksit anal. E kam numër një për arsye sepse unë jam njëri shumë sensitiv. Kështu që po përdor, prezervativ përdor gjatë seksit anal. Dhe sidomos në rast se do kem që do luaj midis anal dhe vaginal, do patjetër që do kem disa të tillë plus pastrus, më the të tash, e di që duket kështu si
sikur ti kën qefi, po nuk ti kën qefi, sepse ke parasysh ajo është thjesht momenti, ndërkohë ti bën diçka tjetër, improvizon edhe bësh një çik ekzibicioniste. Kështu që meshkujve u pëlqen ajo që ti të ndërkohë që ti ai po ndron për shembull prezervativin, ti mund të shtrihesh edhe mund të fërkohesh vetë dhe i jep një vizualizion, domethënë një ekzibicionizëm aty. Kjo është domethënë thash edhe njëra shumë krijesa vizuale. A ke qef të shohësh burin tënd me një tjetër? Shumë. Po, me një femër tjetër po flasim, ha? Të kuptohem, me çapaneli po flasim, po me eksiton njerëz zakonisht. Është e vërtet, po. Shiko, këtë janë gjëra që çdo njeri ka një fantazi dhe kjo për mua hyn ke fantazit, hyn ke loja. Domethënë, imagjino domethënë kjo gjë, nuk është se është gjithmonë, po në rast se do kem një fantazi të realizoj dhe është për shembull me një femër tjetër ta shikoj burrin tim, po, mundes. Jashtëzakonisht shumë domethënë. Shumë eksituese më pëlqen, është kjo hyn ke fantazitë e mia domethënë. Kjo ta shikoj burrin tim me një femër tjetër ose ta shikoj atë domethënë duke kënaqur. Të bëhet, të realizohet pra marrëdhënia, por nuk është diçka që unë e kam tani të konsiderueshme që dua ta eksperimentoj. Domethënë, unë jam thjesht në kornizat e organizimit, më pëlqen mendesë është shumë erotike, nuk kam çfarë të them, domethënë ambientet të tilla janë fantastike, janë njerëz zakonisht erotike, domethënë unë atë ngarkimin domethënë seksual e marr dozën edhe pastaj sigurisht domethënë që gjithë weekendi im ose gjithjava ime është shumë e ndërkohë që mësonte shumë gjëra, domethënë aty është tamam që mund të bëhesh kameleon. Mua më pëlqen ajo ide sepse nga ana vizuale mësoj shumë gjëra. Po ty et ka burim me një mashkull tjetër? Unë jo, nuk kam raport me asnjë lloj që domethënë nuk kam raport, nuk kam ndruar mashkull. Jo. Po e kam provuar e njëza. Deep throating. Frafka, elëm ke meshkujt, ke gjërat e pista që pëlqejnë meshkujt. Një nga fantazitë e meshkujve është kjo ideja, domethënë që është deri në fund. Pra në gjatë seksit oral, domethënë penisi është i futur deri në fund në gojë. Teknikisht nuk ka asnjë lloj sensacioni më të mirë apo më të keq nga ajo që ka koka, që ka lafsha, që lidhet midis kokës dhe trupit. Teknikisht domethën nuk është se ka ndonjë sensacion sepse gjithë fundet domethën e ndore që janë të penisit janë të fokusuara ke pjesa te koka. Pra, boshti dhe fundi i saj nuk ka aq sensitivitet. Po është ajo ideja e vizualizimit, është ideja që kemi parë në porn që unë nuk është se nuk shikoj, nuk është se nuk e vlerësoj porn, po që është porn është çdo gjë. Porn është çdo lloj gjëje, po e vetmja gjë që nuk është realitet. Megjithatë, po, dhe ajo është teknikë edhe e marrjes së frymës, domethënë do marrësh frymën me hund kur e ke deri në fund, sepse e ke presur të evitosh atë. Megjithatë ka truke për atë. Oh, e paskam këtu, nuk e dija që e paskam sjell.